ose pjestar të institucione me ndërgjegje, se çdo veprim i tyre është mund të përfundoj me një, po themi kështu, atak publik. Se ndaj zotit Maltezi, Doran Zamri ishte atak publik në aeroport e panevojshme, por kjo panevojshmëri për ta bërë një tillë e bën e krijon fryme në anën tjetër që ata e tregojnë veten që janë të fortë dhe mbrapa tyre ekzistojnë edhe një forcë përtej profesionalizmit, hetuesisë dhe institucionit që kanë. Dhe kush janë ata? Ata që kanë krijuar, të cilët realisht institucionet tona e kanë ndërtuar rrëfimin kinë se po bëjnë reforma në drejtësi, por realisht kanë qenë detyruar ta bëjnë atë për arsye se Bashkia Ndërkombëtare ka desht që politikën e drejtësisë ta marrë nga politikanët dhe ta drejtoj të një institucion që quhet SPAK, dhe ajo po ndodh. Tash, këta njerëz të cilët e kanë marrë një fuqi, nga ata të cilët kanë dhënë parë për ta, që e kanë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, por fuqin, po them, dveprimit, ta japë vetëm Shtetet Bashkuara të Amerikës, nuk ta japin Evropian. Nuk se në mëra pas paku të janë Amerikanë. Natyrisht, pse, asë më shefim këto. Nuk është ramë. Nuk është ramë. Unë mendoj që nuk ka institucion Roma, kush do tjetër, pse s'ka qenë Roma deri me tash, mrapa. Pse amerikanët i thanë mos e të ndosë në libër se histori do të shkojë. Po nuk ka të vendu këtë ndosje, bra. Jo, e libër s'po. Si është për ndarje? E libër s'po. Atëherë, am lejoni që koha të më jap drejtë, se mund të ndodhë që në këtë moment koha ju jap juve drejtë se Roma është njeriu i cili kontrollon spafun. Të bëj një pyetje konkrete. Logjikën që tha, të bëj një pyetje mande konkrete. Amerikanët ju thanë ta mbyllin dosjen e librit? Se ta tha çfar dhe s'doja më ndërpre. Unë nuk kisha logjikën të parë, unë të dash disa fakte. Po mirë, do të thonë po ti fakte. Si u vepruan me rastin Berisha dhe mënyra si veprohet me Ramën. Fakti, unë e di fakt, hetimi i procedurës apo hetimi i pasojave të procedurës. Unë s'u marr në procedurën as me rastin e Berishës. Jo, s'po merr në procedurën. Për një arsye të vetme. Nuk po më kupton ç'a them. Po. Hetimi ka dy mënyra. Është siç ndodhi me vetimun. Vetimu kishte tre element për të kualifikuar gjyqtarët dhe prokurorët. Që ishte një karriera profesionale, pra ç'a kanë bërë gjatë punës tyre, dy lidhjet e dyshimta, pra me botën e krimit, dhe tre pasuria. Të gjithë ta kalun ke e treta, ke pasuria. Nuk u mor njëri me gjykimin, që kanë bërë karierën e tyre, kanë liru kriminel, s'kanë liru kriminel, kanë përfituar, s'kanë përfituar. U morën vetë se është me thjeshta. Spaku dërta një për mua, në rastet që ka hetuar, frasë për to qështet e mdhaja, është marë vetë me hetimin e pasurisë. A të filan, man? Jo. A të filan, man? Jo. A të filan, fakti? Jo. Jo, jo. Ose e famshme, follow the money. Po pra, follow the money. Follow the money, e disë do t'ishtë për inceneratorët. Ku kanë shkuar lek të inceneratorëve, jo sa lek ka marë babi alë qitë blakë, ose? A bënd të nalë. Falë. Kjo pas taj quet, faza tjetër është hetimi i procedurës, ose për prokurorët dhe gjyqtarët që kaluam me ti, ishte hetimi i karierës tyre profesionale. Pra si kemi ardhë deri këtu. Ndë tani dhe unë jam dakord me ty, SPAK, me mundësit që ka, kapacitetet që ka, e ka pas më të letë të bëj një hetim pasuror, të trembi administratën tjetë tjetë, të keni kujdes, që këtë atë mos veprojnë më, dhe të bëjt disa shëmbuj. Kje rasti sa Liberishës, që nuk është në pushtet. A, kjo tjetër sa? Që nuk ka asë një mundësi, po këtë prapo të themë, të në fa...